Kryeministri Rama ishte sot pasdite në Vlorë nga ku prezantoi projektin e aeroportit më të madh të vendit. Shefi i qeverisë pranoi se negociatat me konsorciumin turk për ndërtimin e kësaj vepre nuk u finalizuan me sukses, por kjo nuk e frenoi ambicien për ta çuar përpara projektin. E tashmë që ai është gati, qeveria do të vendosë mënyrën e ndërtimit të aeroportit. Sepse tani që kemi projektin, kemi edhe opsionin e përfshirjes qysh në fillim të një kompanie serioze ndërkombëtare për ta ndërtuar dhe pastaj për ta operuar, por kemi edhe opsionin për ta filluar vetë ndërtimin. Që të mos vonohemi përsëri, ne kemi përcaktuar në buxhet një shumë për të filluar ndërtimin vetë si shtet dhe pastaj për të kaluar në një garë ndërkombëtare për operimin, pasi shtetet nuk operojnë aeroporte. Rama bëri të qartë se ky aeroport me pistën që do të arrijë deri në 3.2 kilometra e me gjerësi 60 metra, ka nevojë të marrë të gjithë kohën e vet për të realizuar. Kur të jemi duke hyrë në Tiranë do vinë një mesazh që ku e ke aeroportin. Do kërkoj kohën e vet. Është shumë e rëndësishme ky aeroport, sepse nuk është një aeroport turistik. Aeroporti i Vlorës duhet të jetë një aeroport më i madh se i Tiranës, me më shumë funksione se i Tiranës dhe me një standard më të lartë se i Tiranës në tërësi. Por një nga përfitimet më të mëdha sipas kryeministrit do të jetë rënja e monopolit të Rinasit, konkurenca dhe ulja e çmimeve të biletave. Nuk dua që të flas për kohë dhe për data dhe për afate, por ajo që dua të përsëris, që e prega dhe gjatë fjalës time, është se objektivi ynë është që kantierin për ndërtimin e aeroportit ta çelim në pranverën e ardhshme. Tjetër, objektivi ynë është që të krijojmë një treg konkurues ku ky tmerri i biletave të shtrenjta të marrë fund. Aeroporti ndërkombëtar i Vlorës do të mundësoj dhe ulje në avionve transoqeanik, e po ashtu do të ofroj shërbimin kargo, si dhe një vend të posaçëm për riparimin e aeroplanëve. Investor.